Do të cili është mendimi juaj për sa i përket heqjes së imunitetit të zotit Shaban Mëmia? Kam dëgjuar që është dërguar një kërkesë e tillë në prokuroria, pyeta dhe më thanë se gjoja qenë ka për punën e disa kamerave televizive që ai ka kaluar pa paguar doganën. Po të jetë kështu, do të jetë me të vërtet një gjë që sharake dhe nuk besoj se kryesia e kuvendit do ta kaloj për diskutim, sepse këtu kalojnë çdo ditë vargje makinash, kamiona me mallra që kanë vleft milionash, edhe nuk kemi dëgjuar të dërgohet njëri në kuvend për të marrë në hetim, dhe flitet për personat qeverisë, ose edhe për në një që kryen edhe funksionin e deputetit. Dhe... Zoti Koto, për deri sa ju jeni hije dyshime për një veprim të tillë ndaj një lideri demokrat, atëherë mos ka hije dyshime edhe për arrestimin e 6 funksionarëve? Për Kjo është një çështje tjetër, unë kam thënë mendimin tim me kohë që mënyra se si u bën këto arrestime nuk ishte as pak civile, nuk është bindëse, nuk qëndron akuza për krime kundër njerëzimit, por tentativë, edhe nuk e dim se deri ku do të provohet kjo. Unë do të isha i mendimit që kryesia e kuvendit të thriste për një referim në kuvend prokurorin e përgjithshëm. Ndofta kjo mund të ndihmonte për të shpejtuar gjërat dhe për të dhënë fund kësaj situate.